Mirë se erdhët në këndin ton të gatimit, ju përshëndesim dhe ju ftojmë të na ndihni për të mësuar një recetë të cilën unë në fakt e dëgjoj për herë të parë nga titulli i saj. Zonja Vjollca, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. A ke dëgjuar edhe një tjetër apo e ke harruar? Para një 4 vjetëve, në fillimet e tua, e ke dëgjuar edhe një tjetër. Po nuk e kemi bërë këtu në emision, e kemi bërë diku ku kemi qenë të ftuara. Megjithatë, mirë se erdhët në emisionin ton. Sot do të bëjmë një nga gatimet tradicionale kosovare. Është një byrek, mund të thuash, por në gjuhën popullore, aty ku gatuhet, quhet baklasarë. Gatuhet një byrek, pite, pa asë një mbushje brënda. Por, petët janë ne nga përmeti, nga anët tona, se shqiptarët aty janë, e bëjmë me kulaçka, si që keni ju lakrorin, Kjo quhet baklasarëm. Do të marim 600 dhe në 700 gram miell. Unë kam 700 gram miell dhe sa e keni shkruar 300 dhe në 400 ml ujë. Shumë mirë. Tek mielli, do të hapim një grop në mes. Një miell, një brumë i zakonshëm që bëjnë anvisat për byrek, por disa i hedhim vaj, disa si hedhim vaj. Miellit pra do të hedhim pak fare kripë, e trazojmë 2 lugë vaj, unë personalisht i hedh edhe 1 lugë uthull. Më pas, kësaj sasije me miell, pra 700 gram miell, unë i kam hedhur 400 ml ujë. E trazoj në një tas me lugë druri, dhe kur tasi fillon të ngjitet brumi dhe ke luga, lyej duart me miell dhe e punoj. E punoj gati 10 minuta. E lëm brumin që të qetësohet. Ja, ky është brumi. Dhe kam ndarë në 2 pjesë. Në njërën pjesë kam bërë 10 kulaçka të vogla. Kulaçkat i kam hapur fillimisht në një rreze, ja këtu. Fillimisht në një rreze këtu, duket? Po. I kam hapur në një rreze gati 12 cm. Më pas, duke e lyer me vaj, vaj dhe gjalp të trazuar, duke lyer dhe duke e nqishur pak lehtë me dorë. Kjo recet është dhe për ato vajzat të reja që nuk din fare ta përdorin as këtë rolonin, as oklaginë. Mund t'i hapni shumë lehtë dhe me dorë, duke vendosur pastaj në qëndrë të tepsisë dhe duke e bërë të rheqen nga anët. Po mi, pasaj dhe të hapur ajo, dhe të bërë e madhe, apo jo? Po sigurisht, aqë sa tepsia. Po. Pra, duhet dim ta përdori. Jo, dikush edhe mund mos di ta përdori fare, ka të reja që s'din ta përdori. Ja, vazhdojmë këtu, ndërko, Niki këtë brumin, do të ma hapë, do të ma ngjeshe pak me duar, aty, e vazhdojmë këtu. Tani, për baklasarmën, na duhet 100 gram gjallë, dhe afërsisht më pak, se një gjysëm gote, në rras, ka problem, edhe në shpina rëzohën e pastrojmë. Si? Atë brumin e nxjerrim, këtu. Edhe e punovëm pak. E punovëm, dhe tani, në basi ta bëjmë në këtë pjesë, do të bëjmë kulaçka. I punojmë kulaçkat këtu, e vendosim, gjithçka është e pastër, dhe më pas, i lëm këtu. Ose një pjatë, ja, të nxjerrë një pjatë. Sa të tila duhet të nxjerrim nga kaq brumë sa kemi? 10 kulaçka. I vendosim këtu. Tani, kemi 10-12 thelpi hudhra, krip dhe pak gjallë. Marim këtë pjesën e brumit që unë e kam hapur, e kam bërgati, i kam hedhur pak brumë poshtë. Dhe tani filloj e hapë në madhësin e e tepsisë që do të gatuajmë. Pra, e rëndësishme e kësa recete është mënyra se si do të gatuhet brumi. Dhe që të gatuhet është një brumë, që si që shky që po hapë me dorë dhe që po hapë zënja vjotë, që të hapë me njerë peta, duhet të kjesh mirë. Të tjetë mjeli durë dhe mjeli një cilësie të mirë, sigurisht. Si që kemi ne, mjeli në kompanisë të uta. Ja. Shikon, nuk e nevoj fare për oklagi. E hapim dhe në qikë këtej. I hapim formën 4 ore, tani, se ne kemi një tepsi 4 ore. E marim tepsim.
Në fakt, ndonjëherë më e vështirë është t'i japësh formën katrore sa bësh në formë të rrumbullakës. Do ta presim në anë, ti presim me cilë. Do ta lësh tepsin me... Po pa tjetër, do ta lëj. Me të me fushën. Po? Këtu kemi gjalpë përzirë me vajët, dyja bashkë. Po, më duhet ta shplajt që këto glagi. Dhe kjo e mban të mbut, pjesën e poshtme, lyerja e tavës, do njëherë është më e rëndësishme se sa pjesa e... Shiko, se brumi sa më shumë të ri, aq më tepër vjen, tani të lutem a vendos që këtë tepsin këtu? Të hapur dhe për të dhe formën katrore. Këtu, ne kur bëjmë byrek, e vendosim rudha-rudha, ndërsa në rastin konkret, do të vendosim vetëm drejtë. Këtu të apresim. Edhe këto anë do t'i presim, se nuk duhet këtë anë. Nuk do të bëjmë ato furin? Jo. Djetë kështu drejtë. Drejtë. Mund t'i vendosim këto brënda, se janë komplet me... Me gjallë dhe me ndyrë. Mund për të mbajtur pjesën e kosit edhe të hudrave. Pas të do të mësojmë se të do veprosh me hudra dhe me kosin, apo thjesht do t'i shtypë? Vetëm do t'i shtypë dhe do t'i vendosë brënda në kos dhe do t'i trazoj. Kosi nuk hynë tani fare në loj. Me kosin e do t'a hedhim vetëm kur t'jetë pjekur. Do t'piket, po, ja i vendosim dhe këto kështu. Vetëm këtë të vendosim për t'u pjekur. Jo, dhe pjetë në tjetër. Edhe tjetër? Edhe ato që të bëjmë tani. Atu janë 10 petë. Edhe këtu janë 10 petë. Ja. Nuk do t'i hedhim. Po si, dhe vendosësh petë në tjetër mbi këtë petë? Po. Mbi këtë petë. Ja. Kjo që është thjerë rudhur e eqen fare. E lëmë këtu. Tani do t'hapim... Do t'a luim me diqka? Po pa tjetër t'a luim. Filo luajti. Tani hapim këtu kulaçkat të vogla. Me pak mjëll. Ja. Ja një. Ja dy. Ka ardhur shumë brumi. Brumin basi e punoni, e mbulojmë, e lëmë që të vijë 30-40 minuta. Ja, ka ardhur shumë fare. Tani këtu, Niki, mbarove me to? Jo, i ke duart e lagur, alërë. Pra, i hap një diameter mesatarisht. Si zakonisht vëtë në ambitë? Po, ja 15 maksimumi, po. Petët edhe për byreku? Po. Dhe ato do të bashkojmë njëra tjetër, po më pasë? Do të bashkojmë duke e lyer se cilën me furç, po, me duar. Me yndyrë, ku kemi shkrirë, pra, 100 gram gjallë. Gjallë, dhe pjesa tjetër në vajullit. Ja, një gjysëm gote, jo nga të gotat e mdhaja, me vaj. Qëfar në të pronë, e lëme përdorim për sëri. Nuk do të hargjohet e gjithë. Ne do të bëjmë një shkëputje shumë të shkurtë, tani dhe njëve, se të tapim dhe të kulatë shkat e tjera, shumë i shkurtë e publiciteti, vetëm për të falenderuar e për të marrë këshillat e biznesit dhe të bashkëpunëtorëve tanë, do të rikthehemi dhe do t'ju mësojmë pastaj rrugën tjetër të punës, baklasarëm. Mirë e thash? Po, shumë mirë e thash. Publicitet. Dhe pasi kemi hapur kulaçkat në peta me një diametër diku te 15 cm, do t'i bashkojmë njëra tjetërën duke i lyer se cilën me përzierjen e vajit dhe të gjalpit, duke i ngjeshur pak me dorë në mënyrë që nga peta në petë formojmë një petë më të madhe. Po, dhe duke ja u hapur tani diametrin me dorë. Ati në Kosovë kjo quhet pite me katmerë. Dhe hapim tani në qikë kështu, pak kështu, gjithmon nga anët, jo nga qëndra në mes. Hedhim tani për sëri, vaj këtu, yndyrë.
dhe fillojmë nga qëndra, pra flas për ato letë griset pejta, nuk ka problem, kjo do të thotë që ka ardhur shumë, mbasi unë kam zënë që në orën 7:30, E luem edhe ato që shkruam, ndërkohë, e luem ti dhe unë ndërkohë i hap këto. Madje, lue këtë këtu. Që të edhe hape ndoshtë të ndilon që... Dhe i bëj këto të dyja. Dhe i bashkon me njëra tjetra. Në fakt, mjafton vetëm në qëndër dhe pastaj ajo gjatë gjeshjes, kalon edhe në buzët e tjera. Edhe pak, që mos na griset se ka ardhur, mjaftushëm. Kaq. Tani? Peta e fundit nuk lyhet, ë? Jo, e vendosim këtu. Dhe hapim përsëri me dorë. Ja. E njëjta mënyrë ka qenë edhe për petën tjetër të cilën e shtruam në. Po, e njëjta mënyrë, ja, këtu. E hapim dhe këtë anësh dhe tani çdo bojun, unë do ta marr me shumë kujdes këtë me këtë rolonin. Me shumë kujdes. Ja, këtu. Kujdes, edhe ngjiten duke qenë se koha... Jo, koha sepse është zënë brumi që në 7:30. Ka ardhur shumë. Ka ardhur shumë, po. E largojmë dhe vendosim këtu. Ndërkohë kemi kosin, kemi dhe hudhra. E largojmë. Të cilat nuk e kanë tani radhën, por pasi peta të jetë pjekur në furrë. Po. Në një temperaturë brumi. Temperaturë që pjekim byrekët zakonisht, brumrat zakonisht. Dhe... Tani, e largojmë këtë? Mbaruam punën asë të kaqë. Po, mbaruam, tani fillojmë edhe e presim këtu ku është. Aha, do të vendosësh në furë të pjekur, no? E presim. Dhe është më kollaj pastaj kjo që të prihet të dalin copat katrore si që kemi prerë. Ja. Kemi pjekur, o? Tani edhe një qik gjallë pësipër. Dhe i bën të shkrifta, të buta. Ku i lam hudrat? Hudrat do të bashkoheshin me kosin. Mjaftushëm sa kos kemi? Kemi një litër e gjysë kos. Kemi një litër e gjysë kos. 10 helpin hudrë, sepse vetëm me këtë përbërje do të mbushet ose do të shtrohet në dy petat e trasha të brumit që u vendosën, të cilat do të piqen. Kur t'jetë e ftohtë do t'i hidhet kosin, jo, e nxehtë, sa të dalin nga furra. Do të hedhim kosin dhe hudrat kështu sipër sipër, do ta mbulojmë. Vetëm do ta derdhim këtu sipër, do ta vendosim në furrë për 10 minuta dhe do përthithet nga peta. Po, mund ta hedhim të gjithë, mund mos ta hedhim të gjithë, po tjetrën e lëmë në një tas dhe kush të dojë gjatë kohës që serviret e Ne, e vendosim një herë që të pijet. E pjekim. Pra është një pite me kulaçka, bosh fare, e lyer në çdo pet me kulaç. Si që zakonisht bëjmë kulaçkat, vetëm do t'jetë 10. Është, nëse do t'a lini brumin shumë që të visi, që ishte në rastin tim që ka 2 orë, që në orën 7:30, sigurisht është një kohë shumë e gjatë. Vërtet, brumi, sa më shumë të ri, aq më shumë elasticitet fiton, këto e din që të gjithë, po shkojmë mjaftueshme 30 minuta. Unë para 30 minutave nuk isha këtu, kështu që isha në grim, më duhej një kohë shumë e gjatë për ta përgatitur. Prandaj ambisat atëherë mund ta bëjmë me oglaki, me rolon, me çfarë të dëshirojnë. Në rastin tjetër, nëse brumi ka ardhur shumë, do ta hapin vetëm me dorë, duke e hapur, duke e ngjeshur pak edhe me shumë kujdes. Po. Na çahet. Bëjmë një përmbledhje ndërkohë shumë shpejt dhe çfarë do bëjmë për pjesën tjetër, ndonjë gjë gati. Baklasarëm është receta jon, 600 apo 800 gram miell, një lugë çaj i krip, 2 lugë gjelle vaj, një lugë gjelle uthull dhe 300 apo 400 ml ujë vakët këto përbërës për të realizuar brumin. Më pas, 100 gram gjallë, 80 ml vaj, bashkojmë njëra tjetër për të lyer petët njëra pas tjetrës. Në fund fare, pas i piqen të dyja petët, si kundër ndoqë procedurën, 1 litër e gjysëm, 1 kg e gjysëm kos dhe 10 thelpin hudhër të shtypur të cilat bashkojnë me njëra tjetën dhe i hidhet petëve pas e pjen pjekur. Atere, tek kosi do të hedhim një qik krip, si pas dëshirës, hedhim dhe hudhrat, i trazojmë dhe lëm këtu që hudhrat të nxjerrin atë aromën e tyre në kos dhe me njëherë, në bas 30 minutave, ne do të nxjerrim piten, do të hedhim kosin sipër dhe do ta lëm të përthitet.
Në shumë pak. Kaq. Po, çfarë do të përgatisësh në pjesën tjetër? Unë vetëm duhet të bësh gjatë. Un kam para përgatitur, këtu kam bër pak buljon. Me lëng perimesh, po, pra, lëng perimesh me 50 deri në 100 gram për sasinë që kam unë. Po, çe ke dhënë? Nuk kam shumë. Karot, po, presh karrot dhe selino, dhe një tufë majdanos. Po, tani një nga këto karrotat mund ta përdor, ta pres në kubik. Në kubik të nëse juve ju mungon, nuk e keni me shpejt këtë punë, atëherë mund të përdorni një lugë nga koncentrati i kompanisë të Uta. Përzgjidhja dhe më të shpejta. Dhe tani mua më duhet që të skuq vetëm qepën dhe hudrën në një tenxhere. Për një supë me kërpudha, ne blem kërpudha tani. Atë gjysmën që përdorëm, tjetrën ta hedhim. Atëherë unë do jap një alternativë për një supë me polentë. Pra, përdorim edhe polentën dhe kërpudhën në këtë supë. Po, polentën. Në rregull, në pjesën tjetër e lëmë, meqense do të shpjegojmë hap pas hapi ambizave. Pas fleshit informativ, do të rikthehemi në kuzhinën tonë.